Qytetet shqiptare kanë ndryshuar shumë gjatë 100 viteve të fundit, por fotografë shqiptarë dhe të huaj sjellin edhe sot dëshmi të pamjes dhe mënyrës së jetesës së tyre. Një fotoekspozitë e hapur së fundmi në qytetin e Shkodrës me fotografi të tre fotografëve austriak ka sjell Shkodrën e fillimit të shekullit të kaluar, duke përsjell mesazhin e nevojës së ruajtjes së dëshmive të rëndësishme historike dhe kulturore. Korrespondenti ynë Pullum Sulo na njeh me këtë ekspozitë përmes kamerës së tij. Fotot e 100 viteve më parë shfaqin qytetet shqiptare me një pamje dhe mënyrë tjetër jetese nga ajo e sotmja, gjë që ndihet edhe në fotoekspozitën e përditshme të hapur së fundmi në një nga lagjet e vjetra të qytetit të Shkodrës, në shtëpinë e adhetarit dhe shkrimtarit Pashko Vasa. Ekspozita është organizuar nga Pjetër Logoreci, një shkodran i pasionuar pas arkivave, i cili vitin më parë emigroi në Austri. Janë më shumë se 60 foto të realizuara nga tre fotografë austriak, të cilat i përkasin Shkodrës së viteve 1913-1917. Fillimin e krizës ballkanike, perandoria austriake ka formuar një shtab që janë kanë gazetar, piktor, skulptor, fotograf, po me pakis fotograf, të cilët kanë dalë për zonat e krizës për me bë të reportazhe, për me bë lajme, me lajmëru se çka ndodh në ato zona dhe konflikte që janë etnike që janë në ato zona dhe ushtarake. Pra, këto gazetarë kanë ardhur në Shkodër, edhe po me ngjarje sociale janë momente nga tregtia, nga lëvizje shoqënore, nga besimet fetare, nga institucionet fetare, fasada, rrugë ndryshme. Pra, është ushtarak këtu në Shkodër, bëhet fjalë për Austro-Hungarisht. Pra, ka momente kryesore sociale të cilat pasqyrojnë këtë fotografi. Zoti Logoreci thotë se fotot janë marrë nga arkivat e shtetit të Austrisë, ku si shprehet ai, ruhen ende dëshmi të rëndësishme të historisë dhe kulturës së shqiptarëve. Këto janë pronë e arkiveve austriake, disa janë marrë në arkivin e Bibliotekës Kombëtare të Vienës të Austrisë, kurse shumica janë pjesë pronë e arkivit qendror të shtetit austriak, që ka shumë dokumentacione për Shqipërinë. Edhe për fat që i kanë edhe janë tanë originale, edhe që jam të shfrytzu, edhe jam të i botu, për me njoft njerëzit, për me dit njerëzit, se ka gjanët mrekullueshme më rëndë. Kam miq 1300 foto, ku janë edhe liçani Shkodrës, me tanë luftarinjet e mëdhaja që kanë armë shiru Shkodrën austriake, me aeroplana, me mrekullina, ka Beratin, ka Gjirokastrën, ka Vlorën, më rëndë, ka Tiranën, ka Elbasanin, ka figurat më të nitur në që ka pas komi shqiptar, si nga negative dhe pozitive, i kanë fiksu tana në xham. E janë tonë në arkivë. Hapja fotoekspozitës në shtëpinë e lindjes së Pashkovasës u mbështet edhe nga shoqata e Komendja. Drejtuesi i saj Mirsad Basha thotë se ky është një mesazh për të rikthyer vëmendjen tek shtëpia muzeje e Pashkovasës, e cila pas vitit 1990, ashtu si dhe shtëpia muzeje Luigi Gurakuqi dhe ajo e Migjenit, u tjetërsuan dhe u braktisën nga bashkia dhe institucionet e kulturës. E kanë organizuar te shtëpia e Pashkovasës, sepse për me advokuar rikthy një muzej, sepse Shkodra ka nevojë për muzej sa më shumë. Për fatin e mirë Shkodra ka kjo shtëpi kaq të vjetër, dhe pse ja për mas me rikthy për një muzej, edhe vetë fotografitë kanë mbyllur kësaj shtëpie. Që përveç tjerë, përcivlerë historike që ka kjo shtëpi, për më kësit edhe një muzej të vogël kove, ja vetëm Shkodranë, për edhe të hujtë marë me vizitu. Gjatë 100 viteve të fundit, një qytet si Shkodra ka ndryshuar mjaft, por si pas Zotit Basha është e pafalshme që brezat e ri të mos e din sot se ku lindën dhe kaluan një pjesë të jetës së tyre, figurat të tila të shjuara të qytetit dhe kombit, si Pashko Vasa, Filip Shiroka, Luigi Gurakuqi, Hilmosi, Migjeni dhe shumë të tjerë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.